minuta më përpara në studion time po diskutonim sa i përket ngjarjes së rënë. Ne nuk u ndalëm në detaje për diskutuar konkretisht, por nisem për të diskutuar situatën e rendit, bullizmit, problemeve të dhunës mes të rinjve dhe fëmijëve. E gjithë biseda ishte tek empatia, tek ajo se çfarë kuptojnë, se çfarë ndjejnë, se si fëmijët të rinjt e trajtojnë njëri tjetrin. Dhe sot menduam që për të sjellë ndoshta një lloj edukimi apo për të sjellë ndoshta një mënyrë se si ju mund ti, çfarë mund t'i ofroni fëmijës për të edukuar, për të kuptuar disa gjëra që ndoshta në moshën e tij nuk janë të kollajshme për të kuptuar, sollim librin Pse përqeshin shoqet Martinën. Një libër i bërë nga autorja shkrimtarja Sonila Strakosha, cilën e kam sot në studio. Sonila, të përshëndes. Kënaqësi që je sot, jo vetëm për të folur thjesht për një libër, por që sot më shumë se sa kurr mendoj që është momenti i duhur për gjithë ata të cilët nuk na kuptojnë, të arrin ti mësojnë dy gjëra nga ky libër. Pse si erdhi ky libër? Atëherë, pse e përqeshin shoqet Martinën? Është një libër që, siç u kuptua, prek tematikën e bullizmit. Flas, kam shkruar në këtë libër për fenomenin e bullizmit. Dua të theksoj që libri është shumë i rëndësishëm në edukimin e fëmijëve, por mbetet sigurisht një pjesë e një puzzle-i të madh që është rrugtimi dhe edukimi i fëmijës dhe i trijut. Sigurisht e dim roli kryesor është i prindit, që në fillim të rritjes së fëmijës, që kur fëmija fillon të flas, apo të marrë ato nocionet e para të sjelljes, të edukatës, të veprimit, roli kyç është ai i prindit. Asnjëri nuk, të gjithë kemi mësuar, unë jam vetë prind, të prindërojmë, prindërimi nuk ka qenë, nuk na jep njëri diplomë, nuk na jep njëri patent për të qenë prind. Në një farë mënyrë janë dhe fëmijët që na ndihmojnë ne të fitojmë eksperiencën dhe të piqemi edhe në të qenit prind. Të jesh prind është shumë e bukur, por është dhe shumë e rëndësishme dhe duhet kemi shumë kujdes sidomos në fillimin e rritjes dhe të edukimit të fëmijëve. Thën këtë, po atë them që libri ka shumë rëndësi dhe është sidomos në fillim, ku fëmijët janë të vegjël, sa fillojnë të rriten dhe të kuptojnë ato nocionet e para, letërsia, fuqia e fjalës, e prallës apo e një historie të thjeshtë është shumë e rëndësishme për t'i rënjosur fëmijëve ato vlerat apo mënyrën e hijshme të sjellurit. Këtë gjë jam munduar të bëj në këtë libër. Pse ke vendosur këtë titull? Pse e përqeshin shoqet Martinën? Besoj e ke lidhur me konceptin e përqeshjes apo sikurse njihet sot bullizmi? Patjetër. Nuk është një titull i rastësishëm, u mendua mirë së bashku me botuesen dhe donim që në titull të dilte, të flitej, të kuptohej fenomeni për cilin bënte fjalë libri. Kishim disa tituj në mendje dhe vendosëm të vinim pikërisht këtë titull që të kuptoj me njëherë se ku synonte, cili ishte qëllimi këtë libri. Për cilat grup mosha është këtë libri? Pra flet për historinë e kujt? Grup mosha të është nga 6 deri në 10. Unë kam filluar të bëj prezentime në përshkolla dhe është shumë e bukur sepse është kjo që the ti, përveç këtij libri, përveç se unë flas për një libër, prezantoj një libër timin, flitet për fenomenin. Dhe ndërsa bisedon me fëmijët është gjë shumë e bukur, është libri i parë që kam shkruar për fëmijë, se unë shkruaj për të rritur dhe biseda me fëmijët është një dimension tjetër, është një sinqeritet tjetër, një çiltërsi tjetër dhe është shumë e bukur sepse nuk ndodh ajo që ndodh me të rriturit. Të rriturit janë më të vëmendshëm, më të kujdesshëm në atë që thon, ndërsa fëmijët janë shumë spontan. Çfarë i pyet për shembull fëmijët? I pyet për raste të ngjashme se si ndoshta, sepse fëmijët ndoshta nuk arrin të kuptojnë që janë duke e bullizuar apo duke bërë që të ndihet keq një fëmijë tjetër nga mënyra se si sillen, si e veçojnë apo si e afrojnë, se si shprehen, epitetet që i vendosin. Dhe ndoshta në mënyrë naive mund të kenë treguar situata të përqeshjes apo bullizmit. Patjetër. Apo jo. E bukur është Greta se nuk kam nevojë fare ti pyes, ndërkohë që unë filloj të tregoj për çfarë flet ky libër, filloj ngrihen duart e fëmijëve më njëherë dhe flitet për fenomenin, ato i gjejnë veten, dikush gjendet në vendin e Martinës, vajzë apo djalë. Çfarë kanë thënë për shembull një moment që do doje ta veçoje me ne? Ka shumë momente, por që në prezantimin e parë që unë bëra në një shkollë, një vajzë, ishte një vajzë në rreshtë të fundit, ngriti dorën dhe shoqja e vet e tregonte. Dhe kjo ishte shumë e rëndësishme dhe vet
Këtu doli dhe diçka tjetër, dhe vetë fëmijët duhet të flasin për atë që quhet bullizëm i heshtur. Për shembull, kur një vajzë druhet, është e ndrojtur, siç është dhe personazhi i librit, dhe nuk arrin të shprehet, janë edhe shoqet apo shokët rreth e rrotull që nëse e vërejnë këtë fenomen, duhet të tregojnë. A që ta kuptoj, ishte po më thuaj që vajza në bank të fundit ngriti dorën dhe nuk pati guxim që ta tregonte historinë e saj. Dhe shoqja e vet i tregonte me gishtë, aty u fol pak, u prek pak si fenomen, nuk doja vetë ta vija në siklet vajzën, por më pas biseduam edhe me mësueset, kështu që është shumë interesante që ndërkohë që ne prezantojmë një libër, flitet për fenomenin. Fëmijët e kuptojnë? E kuptojnë përqeshjen? Atëherë. Që përqeshja e bën të ndihet dikë keq edhe pas ca vitesh edhe mund ngelet një lloj traume në jetën e atij fëmije që tashmë mund të jetë i rritur. Sigurisht, fëmijët në këtë moshë, në moshën 6 vjeç edhe më përpara, marrin dhe kapin shumë nga jeta, kanë atë kuriozitetin, kanë atë dëshirën për të mësuar, për të ditur dhe për të kuptuar dhe për të ndërgjegjësuar me sjelljen. Kështu që më duket se libra të tillë duhet shumë kujdes kur shkruan për fëmijët. Një i rritur është i vëmendshëm në atë që lexon, reflekton, mendon vetë një fëmijë, duhet t'ia çojmë ne mesazhin, atë që përcjellim, moralin, atë çfarë duam ne të nxjerrim, që fëmijët të nxjerrin nga ky libër. Prandaj duhet shumë kujdes kur shkruan për fëmijë. Se dhe mund ta keq kuptoj. Patjetër, është një mision shumë i rëndësishëm ky i të shkruarit për fëmijë dhe është mirë që fëmijët të lexojnë libra të tillë.